Kësaj here për pak minuta bllokuan rrugën. Rrezikojnë të mbeten pa shtëpi, ndaj nuk i tremben policit. Ne dhe ikim atje, varim nja dy veta, unë i pari do varem. Edhe hajde ti zgjidhe. Jo, më dëgjoj, një sekondë. Jo, të dëgjoj shumë mirë. Lutem. Tani ne jemi me deputetin këtu, të dëgjoj shumë mirë. Thjesht jemi këtu të marrim vesh drama që të shkoqalli ka popull. Në lagjën kushtrimit të Vlorës, 137 familje kërkojnë shpërndësim. Bëhet fjalë për 137 banesa, të cilat janë në proces verbal prishje nga Inuku si pasojë e bashkimit të autostradën me rrugën transballkanike, gjë që kontestohet nga banorët, pasi ata kërkojnë strehim dhe absolutisht para në dorë. Unë dua të kalojnë lekët, në momentin do kalojnë lekët do liroj shtëpit. I nxorën listat e shpërndësimit dhe i anulluan për çfarë syje? Atë kërkojmë ne. Kryeministrit i këshillojnë disa palë këpucë. Dhe unë i bëj thirrje se kryeministin, në qoftë se do vi këtu do prish këpucë, duhet të sjellë tre palë këpucë, un kaq i them. Më herët banorët u takuan me deputetin e LSI-s, Shkëlqim Selami, i cili u premtoi se nuk do të dalin nga shtëpitë, por kjo nuk i bindi ndërsa i kujtuan Selamit premtimet në të kaluarën. 50 nga familjet kanë certifikat pronësie, kurse të tjerët janë në proces legalizimi. Ndërtimi rrugës që lidh autostradën me Transballkaniken imponon prishjen e 137 objekteve. Të njëjtën për këtë problem, ata hynë me forcë tek ambientet e bashkisë së Vlorës.